Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim, në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju do të përgatis salcë me domate. Është një recetë që pothuajse çdo ditë në kuzhinat tona duhet të jetë me patjetër. Prandaj edhe unë sot kam vendosur ta gatuaj këtë recetë, sepse është goha fiks për salcën. Domati janë të pjekur mirë, si për gjellë, pra e butë dhe shumë e pjekur. Janë 7 kg domate, vaj ulliri, krip dhe sheqer. I kam larë domaten, tani do ta pastroj. Kush ka mikser do ta agri me mikser, nëse s'keni mikser mund ta bëni edhe në rende, mund ta agrini direkt edhe me thikë në copëza të vogla, por kush ka mikser nuk ka pse të lodhet fare, sepse mikseri e bluan shumë mirë edhe bëhet më shpejt salca. Tani do vazhdojmë nga puna, pra. Do ta marrim domaten, do t'ja heqim pjesën e bishtit, dhe do ta bëjmë gati për mikser, pra do ta bëjmë pak në copa të vogla që mikseri të marrin më tepër dhe ta bëjmë më shpejt procedurën. Se edhe po ta fusim komplet këtë sopën, në mikser është njësoj, por po ta ndihmojmë veten, ta ndajmë në copsa më të vogla, e bëjmë më shpejt edhe bëhet më mirë. Pra heqim bishtin, e ndajmë në pjesa jo shumë të mëdha, jo shumë të vogla. Pra, pasi kemi gryer kështu siç më shikoni mua, tani do t'i vendosim tek mikseri. Pra një mikser i thjeshtë që mund ta kenë çdo person tek shtëpia vet, sepse ka shumë funksione, jo vetëm për blurin e domateve, është për gjitha gjërat ushqimore që e përdorim në kuzhinë. I vendosim, i marrim copat dhe i vendosim te mikseri. Nëse nuk kemi mikser, thash e bëjmë edhe me rende, mund ta bëjmë edhe me dorë në pjesa të vogla, por vënë më shumë. Unë e përdori miksin se bëjmë më shpejt. Nuk ka nevojë. Për 20 sekonda e ka abluar sepse domatë janë shumë e butë. Tani do ta hedhim direkt tek tenxheria ku kemi bërë gati për salcë. Pra e shikoni, domatja ka qenë shumë e mirë se nuk është shumë ujë. Është me mish brenda, prandaj dhe ju do ta zgjedhni këtë lloj domate. Nuk do ta merrni atë domate që është ujë. Të kenë pak tul brenda. Kështu veprojmë për komplet sasinë e domateve, pra. Kjo është procedura e dytë. Pasi kemi pastruar dhe kemi gryer, i bëjmë me mikser, i bluajmë. I shikoni edhe me sy. Kur e shikoni që masa nuk dallohet fare domatja, në atë moment është bluar fiks. Do ta përplasni kështu tek misi në mënyrë që mos të pikojë dhe direkt ta hedhni tek tenxheria. Dhe do ta shikoni sa e lehtë dhe shpejt është për ta bërë këtë recetë dhe gjatë gjithë vitit do të më kujtoni sa të shkojnë dora tek salca që keni bërë vetë, do ta kujtoni zonjën Valbuna. Sepse është një recetë perfekt për salcë. Shumë e lehtë, shumë e shpejt. Pra të dashur miq, tani është e gatshme për t'u zier. Në fillim në temperaturë maksimale, më mbrapa do ta lëmë në valin e vet të zi avash avash dhe do t'ju tregoj ju deri në çfarë mose do ta zim para se t'ja hedhim kripën dhe sheqerin dhe vajin. Tani do zihet direkt kështu siç është.
Ja pra, pas 2 orë zirje, në zjarë të ngadalë, që në zjarë shumë të shpejt, por në varet edhe nga domatja, se domatet që kanë më tepër ujë mund të vënojnë edhe më tepër, por kur ta shikoni që domatet janë trashë, ju ka largu komplet sasia ujit dhe janë trashë në këtë mas, në këtë moment do të bëjmë hedhjen e vajt, një gjysmë gote ujë, mund të hedhni edhe më pak, nuk prish punë fare ose më shumë sipas dëshirës, vaj nuk i prish punë, vetëm i rregullon. Por jo të hidhet në sasi shumë të mëdha se s'është e nevojshme. Ja hedhim vajin, e trazojmë pak. Do ta hedhim edhe kripën dhe sheqerin siç ta. Pra, një lugë sheqer. Dhe 2 lugë rrafsh kripë. Dhe lëm të zi edhe për një çerekore tjetër. Dhe pas një çerekore është e gatshme për t'u vendosur tek vazët që i kemi zgjedhur për t'i ruajtur gjatë gjastinës së vitit. Ja, pra dhe salca jonë është bërë fiks. Kaloi edhe një çerekore, tani do ta fikim nga zjarri dhe është e gatshme ta vendosim salcën në vazo që i kemi zgjedhur ankas për këtë punë. Ja, pra sa është heq nga zjarri, unë kam zgjedhur një xhezve për ta hedhur tek ena, edhe ju do të ta gjeni një enë të posaçme ose do të merrni një hing dhe me një pehar, me ndihmën e një peharit mund ta hedhni tek vazot, por unë kam zgjedhur xhezven përderisa ka edhe shqipin që na ndihmon. Derisa po është hequr nga zjarri e ngrohtë, duke valuar dhe mbushim vazën gati plot, kështu siç më shikoni mua, dhe në këtë moment e mbyllim dhe e shtrëngojmë shumë. Salca është e valë, pra sa është heq nga zjarri, dhe nxehtësia që e përcjell tek tapa e mbyll hermetikisht dhe nuk ka nevojë fare ta futim në banjumari. Do ta lëm kështu siç është. Veprojmë për gjithë sasinë e salcës. E mbyllim tapën dhe e shtrëngojmë fort, derisa ta dim që është mbyllur hermetikisht. Miq, kjo është edhe receta që përgatita për ju sot, një salcë me domate shumë e lehtë për të përgatitur. Shpresoj që ju ka pëlqyer, faleminderit që më ndoqët, shumë shpejt do shihemi në videon e radhës. Mirupafshim dhe si gjithmonë mos harroni të bëni subscribe te kanali im dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Faleminderit shumë dhe një ditë sa më të mbar sot.